Bexhet Pacolli u pa goxha aktiv të ende në kuvendin e Kosovës. Për shtypja që kryoj, ishte si kur ai po usharoj për diçka kolegve deputet. Pas muhabeteve me ata të koalicionit LOA, ku bën pjesë dhe partia ti, presidenti AKR-s u pozicionua dhe pran grupit të vetëvendosjes. Te Albin Kurti me shok u ndal më gjatë, mbasi ka kritikuar panin që nuk po vjen në seanca. Gjithë kjo ndodhe vetëm 24 orë pasi u raportua për një lëvizit të mundshme të AKR-s Kahpan, si një farë kontributi për shblokimin e situatës në vend. Pacolli të mërkurën u bëri thirrje LDK-s dhe vetëvendosjes të dalin me një propozim si do të krijohen institucionet, kjo pasi një ultimatum para afrimit me PAN. Madje takoi edhe Ramush Haradinajin. Por të njëjtën, shefi AKR-s u sqarua me një status në Facebook pas dështimit të seancës. Unë thjesht dua të shoh lëvizje politike nga LDK dhe VV që të formalizojnë marrëveshjen që do t'jep të jepte fund krizës politike, kurse nga PAN-i sa më shpejt të vinë në seancë e mos të vazhdojnë me blokadën. Pacolli tregoi cili është qëllimi i AKR-s në këtë situatë problematike për Kosovën. Ne e kemi identitetin tonë si parti liberale që ka parim zgjidhjet dhe jo krizën, shtetin dhe qytetarin mbi partit politike. Zgjidhjet të qëndrushme po kërkojnë edhe meqt ndërkombëtar. Unë nuk bëj ultimatum. Ultimatumin e vërtet për zgjidhjen e krizës e përsakton ekonomia. Ajo që bëri, e tha Pacolli të mërkurën, nuk e brengosi liderin e LDK-s Isa Mustafa. Ky po beson se AKR-ja do t'i mbetet besnike koalicionit LOA. Nuk do të marrim vendime mbi iniciativa personale. Unë besoj se Zoti Pacolli përmbahet marrëveshjes që ne kemi në koalicion, edhe të tjerë, edhe që deputet PAN, edhe partnerët e koalicionit që në kashi këtyre marrëveshje. Në vetëvendosje nuk dashën të flasin konkretisht për lëvizjet e Pacollit, por deputetja kësaj partie Donika Kadaj Bujupi tha se po ecën mirë bashkëpunimi me koalicionin LOA, ku bën pjesë AKR.